Se unë mendoj që me Katerinën, njëri për jush do ishte një çift shumë i lezetshëm. Jo. Abi për shembull që bën çdo tre reelsa me Katerinën, e po gjynaf se shumë e bullizoni të shkretën. Unë qesh. Jo, shife. Është keq. Po duket sikur e bullizoni. Jo, ne nuk është se themi gjë për atë, ne nuk e shajm asnjë gjë, ne kemi shumë respekt për Katerinën. Edhe aty Bëjmë në çik shaka në studio. lidhje me gjërat që thot, a kupton? Qika, Po si person, Bëjmë shaka me gjërat që thot se ajo e thot veç për ajo bën lëm veten e vet në atë pozicion që të bëjnë njerëzit që ka me Që të atë. bëhet meme thua. Po, që të bëhet meme. Siç kemi bërë ne me veten tonë, se edhe ne pra atë kemi vajtë. Edhe ne kemi hedh veten tonë meme më shumë se sa atë. Literalisht ne kemi bërë vet veten tonë meme, s'na kanë bërë as tjerët. Na kanë bërë të tjerët, po ne të parët e kemi bërë vet meme, Edhe- kështu Po mirë, iniciuat e kuptojmë. vetë ju dhe pastaj Edhe tani mund- kanë filluar që e bëjnë edhe tjerë me çka kanë parë. Po, edhe mund të jetë kështu pa dashje jemi bërë meme, domethënë kur ishim neve aty në studio të episodit i parë që thot ky ne jemi ardhur. Po, e kam parë. Ose kur ngec ky në gjuhën e vet që nuk me zi flet gjuhën e vet. Ishte shumë cringe, po, e Nuk e di, e vërtet. them me qëllim apo të doli rastësisht. Jo, nuk e di se çfarë më polli mendja që e thash atë. Po, Po, thjesht për doli. zotin, jo. Thjesht le, kur e pam, thash, oh, po qa tha ky? Qa po, tha ky? qa Edhe tha ishte ky? kështu, oh, bo, bo. Nëse iku e shkruar e harruar.